Muaj i gusht e ka përballur qytetin e Shkodrës me një trafik kaotik thuajse në të gjitha segmentet rrugore, por më problematike situata ka rezultuar në dalje të kryeqendrës së Veriut, ku vargu i automjeteve këtë fillim jave shkonte deri në 5 kilometra. Rritja e numrit të makinave si pasojë e kthimit të emigrantëve për pushime ka bërë të vështirë lëvizjen me makinë në rrugët e Shkodrës. Për të dalë nga qyteti drejtuesve të automjeteve u kushton deri në 40 minuta. Nuk është normale derisa bllokohen rrugët, bllokohen tana xhanat kështu për çdo verë. Këtu të paktën 10 minuta, 20 minuta duhet. Po. Sa është normale? Sa keni çiprisni? Ku jeni ju? Ju ka ndodhur shpesh të përballeni këtë ditë me këtë situatë? Gati për ditë. Po jam gati tash i gjysorit, prem parrus. Vështirësi në lëvizjen e mjeteve ka edhe në brendësi të qytetit, ku situatën veç trafikut e rëndojnë edhe problemet me parkimin. Kaosit të krijuar nuk i kanë shpëtuar as rrugët pedonale. Për ekspertët, zgjidhjet janë dy: zgjerimi i urës së Baçallëkut ose ndërtimi një nën apo mbikalimi tek harku i Bërdicës. Në të kundërt, Shkodra do të jetë e destinuar që në të tilla periudha të vitit të huaj trafikun kaotik.